Bolsheviqi ka pas të njëjtë në retorik, por habitem pse klasa politike e Kosovës e kërkon njohjen reciproke nga ana e Serbisë. Kosova nuk ka nevojë për njohjen reciproke, Kosova ka nevojë që Vučići shikoj punët e veta edhe Serbia dhe të mos e pengoj Kosovën në rrugën e saj të antarësimit në organizatat ndërkombëtare. Për shembull, në radhë të parë, unë nuk e kuptoj se si ka mundësi që presidenti Vučić e pengon policinë e Kosovës të bëhet antare e rrjetit policive botërore të Interpolit. Një, e dyta, çfarë interesi ka Serbia që ta bllokoj Kosovën në antarësimin e shumë organizatave botërore? Ne si jemi antarë për shembull të Këshillit të Evropës, nuk jemi antarë të Gjykatës së Strasburgut. Pastaj ne mund të zgjidhim problemin që të nënshkruajmë një marrëveshje paqe me Serbinë dhe të antarësohemi edhe në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Nuk ka nevojë Serbia as me njoft Kosova Serbin e as Serbia me na njoft neve, por kemi nevojë për arritjen e një marrëveshje paqësore që ne nuk e sulmojmë njëri tjetrin dhe mos jetojmë me atë psikozën e luftës. Për fatin e keq, të njëjtin budallallëk që 50 vite e ka dhe Greqia. Edhe Greqia akoma nuk e ka shfuqizuar atë ligjin e luftës me Shqipërinë. Këto budallakit balkanike janë të pashembullta për botën e civilizuar. Duhet ta shqetësojnë Kosovën të tilla deklarata? Po ne besoj dhe jam i bindur që Vučići është bu para një presionit të madhë ndërkombëtar, sidomos tani kur para dy ditëve emisarët, këshilltarët e kancelarit Scholz dhe të presidentit Macron ishin në Prishtinë, së bashku me ndërmjetësuesin Lajçak, kanë sjellë porosi të qarta. Mu më shqetëson më shumë Albin Kurti se sa Aleksandar Vučić. Albin Kurti akoma nuk po e tregon as 2% e presionit ndërkombëtar që po e ushtrojnë ndaj Albin Kurtit, dhe t'jeni shumë të bindur që marrëveshja finale do jetë shumë e dhëmshme edhe për Kosovën, por edhe për Serbinë. Pse mendoni që e mban të fshet Kurti të gjithë këtë? Sepse Albin Kurti ka ardhur në pushtet përmes demagogjisë, gënjeshtrave dhe abuzimeve. Albin Kurti i ka gënjur qytetarët e Kosovës se janë kundër negociatave. Albin Kurti ka thënë që prioritet numër 7 janë negociatat me Serbinë, tani kanë dalë prioritet numër 1. Dhe Albin Kurti ka ardhur në pushtet duke thonë që ai është partizani më i madh i bashkimit me Shqipërinë, tani ka harruar gjërat e tilla. Kështu që bashkësia ndërkombëtare janë duke ushtruar një trysni të paimagjinueshme ndaj Kosovës. Dhe në raport me bashkësinë ndërkombëtare, Vučići është shumë më i rehabilituar se sa Albin Kurti.